Kriza ekonomike prish traditën e veshjeve në samitin e APEC-ut në Hawaii. Fotoja e përbashkët që pasonte fundin e punimeve u realizua, por liderët pjesëmarrës nga vendet e Azisë Paqësorit nuk mbajtën veshur një këmishë hawaiane. Në vend të veshjes tradicionale të vendit mikpritës në foton klasike, liderët politik veshën kostume. Ishte presidenti amerikan Barack Obama ai që vendosi prishjen e traditës së nisur nga Bill Clinton dhe liderët u shfaqën me xhaketë e kravat. E vetmja që dallonte ishte kryeministri australiane Julia Gillard, që kishte veshur një xhaketë të bardhë. Jam shumë krenar që kam lindur në Hawaii, por jemi këtu për të punuar. Kështu e mbrojti shefi i shtëpisë së bardhë vendimin për të prishur traditën e fotografimit me kostumin tradicional të vendit mikpritës, që në këtë rast ishte këmishë hawaiane. Kam vendosur se mund t'ia bëjmë edhe pa veshur këmishat, sepse kam parë fotot e disa takimeve dhe mendova se kjo ishte një traditë që duhet ndërprer, shpjegoi presidenti, i cili nënvizoi se takimi i këtij viti u zhvillua në një situatë vështirë ekonomike për botën. Tradita e veshjeve të veçanta nisi në 1993-shin, kur presidenti atëhershëm Bill Clinton udhëroi pjesëmarrësve në samitin e vendeve të Azisë Paqësorit një xhupë të forcave ajrore. Vendimi i Obamës shkaktoi një reagim të presidentit kilian Sebastian Pinera, i cili në momentin e fotos së grupit pyeti se ku ishin këmishat hawaiane.